nuk mendoj sepse ndërtimi, po ka qenë komplet i Ministrisë së Shëndetësisë, nga fillimi deri në fund. Po mirë, një drejtues si sotë nuk mund të marr masa për ose në një menaxhim keq menaxhim. Mund të vendosin ta bëjnë kurban, ky është diskutim tjetër, po spitali është nga fillimi deri në fund nga Ministria e Shëndetësisë. Ata kanë shkuar gjithkohës për ta inauguruar, ato kanë treguar me vite, se s'kan nisur, s'kan ndodhur një moment i vetëm. Nuk mendoj që ka një lidhje direkte me atë. Nuk e di saktësisht, sepse nuk është bërë ditur, madje s'është bërë ditur asa ka vendosur heqjen apo shkarkuar. Edhe kjo është e paqartë, por një diçka ka rëndësi. Nuk duhet ta thjeshtojmë këtë në çështje emrash të përveçshëm. Është një problem shumë më i lartë. Është një problem. Më fal tani këtu se drejtori i një qendre spitalore universitare Nën Tereza rankohet gati në rang portofoli ministra, se ka disa ministri pa portofol, vërtet quen ministra, po nuk janë as pak më të rëndësishëm se sa ajo. Edhe njëherë, ky spital është ndërtu krejt djenin time, pastaj mund ta kem gabim, në nënbikëqyrjen dhe vendimin e ministrisë shëndetësisë.